makinat e tregtarëve të parkuar dhe blerësit në rrugë. Ky është tregu i Peqinit. Për të shitur e për të blerë duhet të rrezikosh jetën. Lojen me jetën u akujtojnë dhe këto lapidar për kujtimor për viktimat në rrugë, por tregtarët thonë se nuk kanë ku të shkojnë, madje ata paguajnë për të tregtuar këtu, pasi Peqini nuk ka treg të mirëfillt. Bashkia jonë nuk ka targhë për të bënë një treg këtu. Shtrihet përgjatë rrugës nacionale Elbasan-Peqin, pranë fshatit Bishqem. Dalimi i mjeteve është i ndaluar, por pamje tregojnë se rregulloria shkelet dhe kur kjo ndodh, rreziku për aksidente rritet. Po duhet na lul fakt. Është rrezikshme? Është rrezikshme. Sa të thamë? Sa për kushte higjieno-sanitare nuk flitet. Rruga Elbasan-Peqin është një prej akseve më problematike për numrin e lartë të aksidenteve.